dashur dëgjues të radios Ngjallja, në kronikën e ditës së sotme, po udhëtojmë drejt manastirit të hirshëm të Shën Vlashit për të marrë pjesë dhe natyrisht për të pasuruar të kremten e shenjtorit episkopit martirë dëshmorit Vlash. Manastiri i të cilit ndodhet pa kilometra në lindje të qytetit të Durrësit dhe nga Tirana, duke marrë autostradën e Durrësit, rreth 20-25 minuta udhtim. Sinaksarët e vjetër na tregojnë se Shën Vlashi jetoi dhe u martirizua në Sebaste të Armenisë. Disa sinaksarë më të mëvonshëm shtojnë diçka tjetër, se Shën Vlashi jetoi dhe u martirizua në Sebaste të Kapadoqisë, pra Nazinë e Vogël. Por në vendin tonë ekziston një traditë e vjetër dhe shumë e gjallë që një shenjtor peshkop me emrin Vlash ka jetuar në Sebaste të Arbërisë. Sot Sebaste është një kodër në lindje të qytetit të Laçit, por shpella që është edhe objekti kryesor i nderimit dhe përkushtimit të besimtarve, kjo shpellë i dedikohet Shën Vlashit. Sipas studiuesve, mendohet se kanë qenë dy shenjtorë me emrin Vlash, Shën Vlashi, martir i Sebastes së Armenisë, dhe një Shën Vlash që ka qenë peshkop dhe martir në Sebaste të Arbërisë. Tradita është shumë e gjallë dhe e ngulitur. Në fakt, duke filluar nga Durrësi e deri në Mirëditë, janë shumë kisha kushtuar Shën Vlashit. Mbi 30 kisha. Kjo tregon se nderimi për këtë shenjtor ka qenë mjaft i madh ndër shekuj. Një shenjtor i cili ka lënë gjurmë në ndërgjegjen e njerëzve brez pas brezi. Madje tradita thot se Shën Vlashi u varros në fshatin Draç në veri të Durrësit pranë kepit Rodonit. Po ashtu, ka të dhëna Selip Sani Shën Vlashit që u vendos në kishën kushtuar atij në Raguzën e atërshme, ose Dubrovniku i sotëm, thuaj se eshtrat e Shën Vlashit u morën nga kisha e Draçit. Po ashtu, në varrin e tij në Draç është zbuluar një gur mbi të cilin shkruhej: këtu prehet peshkopi martir Shën Vlashi. Ndërkohë që tradita në këtë fshat të dashur dëgjues thotë se kur u mor Lipsani shenjtorit, banorët mbajtën si bekim njërën dorë të shenjtit. Ja goi edhe sot, dita e mbushur me gëzim, se kremton plot nga zëllim, shenjtori ma plot me nderim, i lavdëruar i Shën Vlash dhe i ero dëshmori. Shën Vlash jetoi në shekullin e 4 në periudhën ku akoma të krishterët përndiqeshin nga studimtarat i dhujtarë. A i studioj për mjekësi dhe u shërbeo më pas njerëzve me njohurit e ti, por më shumë me dashurin e ti të krishterë. Jeta e ti e vërtyçme nuk kaloi pa u vënëre nga të krishterët e Sebastes, të cilët e bën krye bariun e tyre. Kështu shenti, përveç se ishte mjek i trupave të njerëzve, mori dhe përgjësin të mjekonte dhe të fuqizonte shpirtrat e grigjës së ti. Shenjtori jetonte brënda në botë, duke përjetuar dy dimensionet e saj: dimensioni mondan, ku mbizotronte zhurma që ofronte jeta e qendrave të banuara, dhe dimensionin e përjetësisë hyjnore, ku mbizotronte qetësia të cilën ofronte shpella e veçuar nga qendra e banuar. Madje atje shenjtori përcjellte hirin e Perëndisë edhe tek kafshët e egra, të cilat mbledheshin tek shpella e asketit, ashtu si dikur njerëzit e parë krijuar, para se të binin në mëkatin e mosbindjes, kishin miqësi me natyrën dhe kafshët. Kafshët e egra gjendeshin rreth shpellës së shenjtorit dhe silleshin me butësi, dhe në mes tyre qëndronte shenjtori që lutej. Por kjo mrekulloi ndjekësit e sundimtarit, por jo sundimtarin, i cili nuk mund të pranonte se si një i krishterë i fale Isu Krishtit, edhe jo idhujve të cilve ai i besonte. Kështu, me urdhër të autoriteteve,
e kapën shintorin dhe mbasi ai pohoi se është i krishter, nuk pranoi të mohonte Krishtin, as të adhuronte idhujt. Për këtë arsye torturuan, por shumë vlashin nuk u lëkun në besimin tek biri Perëndis, Zoti Isu Krisht. Mbasi e pan rezistencën e shumë vlashit, qeveritari i Sebastës dha urdhrin për ekzekutimin e tij. Ushtarët shkuan tek shpella ku asketonte shenjti, dhe duke e kapur e ngritën shpejt shenjtorin, aq sa koka e tij preku tavanin shkëmbor të shpellës. Për të mos u vrarë, Zoti bëri një mrekulli për shenjtorin dhe për syt e dëshmitarve. Shkëmbi u bë për kokën e shenjtorit i butë. Aty ai la shenjën e kokës së tij, një shenjë që ekziston dhe sot e kësaj dite në këtë shpellë pranë qytetit të Laçit dhe që përbën një vend peligrinazhi për mira vet, të cilët në shenjë nderimi dhe bekimi vendosin kokën e tyre aty ku Shën Vlashi la gjurmën e kokës së tij. Pashtu, teksa ushtarët e zbrisnin nga shpella, duke ecur në një terren që gjendej edhe shkëmbin, shenjti i cili her pas herë përplasej në tokë nga vuajtjet, nuk lëndoi sepse edhe aty shkëmbinjt merrnin formën e trupit të shenjtorit. Këto shenja janë edhe sot e kësaj dite. Pastaj mbasi e zbritën shenjtorin nga malje e hodhën në ujin e kripur të detit që t'i digjnin plagët. Në fund e çuan në një kodër, pikërisht në këtë vend ku jemi këtu në manastirin e tij dhe ku i pren kokën dhe më pas trupin e tij e hodhën në detin që është afër. Bime hyjeshme që nuk i vyshken lulet jeti o Shën Vlash hymbajtës dhe hardhi plot me fryte e vreshtit të Krishtit. Të gjithë ata që kremtojnë me gëzim kujtimin tënd, mbushi me ngazëllimin tënd, duke ndërmjetuar pa pushim për të gjithën. Duke ndërmjetuar pa pushim për të gjithën. Pasi u pajise me fuqi nga Perëndia, o mendjen dritur, si hierark dhe meshtar i tij, me anë të veprave hyjnore u rënditën në rrethin e athloforëve, dhe pasi u njohe si athlofor dhe fitimtar i kurorëzuar, qëndron më lartë se flijimi i Aronit, se je imitues i Krishtit. Bashk me gjakun e hyjshëm të Abelit, gjaku yt i thërret me Zot të lartë Perëndis për therjen tënde, dhe duke qëndruar për para fronit të hyjshëm të krijuesit, bashk me rëngjit e engjive, ndërmjeton pa pushim për të gjithën. Ndërmjeton pa pushim për të gjithën. Më 11 të këti muaji, kremtojmë kujtimin e Shën Vlashit, hierodëshmorit dhe kryepiskopit të Sebastës. Vlashit ja pren fytin me shpatë, prandaj a i lërgën dhimbjet nga të ftohurat prej fyteve. Ditën e 11 të muajt, shpata e ashpër prej bronzi, prehu qafën e Shën Vlashit. Shpata vrau 7 gratë nderuara që nuk i zuri frikë femërore. Me ndërmjetimet e tyre të shenjtë, o Perëndi më shirona, amin. Kisha e manastirit të Shën Vlashit, ku ndodhemi në këtë moment, ishte tempulli i parë të dashur dëgjues që u shkatrua në shkurt të vitit 1967, mbas atij vendimi të errët për të mohuar të drejtën e besimit fetar të shtetit atërshëm socialist në Shqipëri. Dërsa sot kisha është e rindërtuar, bashkë me godinat për rreth të manastirit. Gjithashtu janë ngritur ambientet e Akademisë Teologjike Ngjallje e Krishtit, ku përgatitën dhe përgatiten brezat e klerikve dhe laikve që do të shërbejnë në kishë. Sot, kjo shkollë njihet si DEK e Kolegjit Universitar Logos me departamentin e saj të Theologjisë Sociale. Pran shkollës janë ngritur ambientet e studentëve, klasat, kishëza, libraria, menca, fjetoria e të tjera. Pashtu, në të njëjtin kompleks gjendet edhe shtëpia e fëmijës Shpresa, atje ku strehohen fëmijë jetim ose në pamundësi ekonomike familjare. Në krahun tjetër është ndërtuar skiti grave të shenjta mirëprurëse dhe pak më tutje konvikti vajzave që studiojnë për theologji. E gjithë ky kompleks është ndërtuar me fonde të siguruara nga Kryepiskopi Anastas. Është një vend i bukur të cilin ja vlen ta vizitoni. Lavdërojeni për fuqitë e tij, lavdërojeni sipas madhërisë së tij të shumtë. Le të kremtojmë të gjithën e festë dashësi, të panair të zritëshëm, të dëshmorit të Krishtit,
ikonën të nderojmë me gazëli, dhe me besë dhe dashuri, kujtimin tënd të përvitshëm le të kremtojmë, duke psalur me madhështi. Lavdërojeni me së trumpete, lavdërojeni me harpë dhe me kitarë. Ty o shëmblash të imnojmë, se për kujdes e shfarë, për njerëzit dhe kafshët, ku lëngojnë e vuaj, dhe trupin e sëmurë ti e forconë, se Isuit po i shërben, dhe je i mbushur me shpirtin e të rëshëjnë, dhe prandaj bën shumë rekulli. Lavdërojeni me timpan dhe vale, lavdërojeni me korda dhe instrumente. Se të jetosh dhe të vdesësh për Zotin Jesu Krisht, si që tha apostull Pavli, i madhësh për zëtimi, shëmblash si mëndje hyshëm dhe vigjilent, u tregove kur vdiqe ti, dhe mbretëron për gjithmonë me Zotin Krisht, dhe në jetën e përjetëshme. Lavdërojeni me cimbalet ingëlluese, lavdërojeni me cimbale broritjeje, zdo frymë le të lavdëroje Zotin. Si u forcua në besën nga zeli Perëndis, i morën gratë kurorat, edhe tokë me fëmijët, mundime dhe torturat erdhen si shkak, i pohimi të Zotit Krisht, se dëshiruan të bëhen uset të ti, duke vdekur me martirizi. Liturgjia hinore të kremtes së Shëmblashit në manastirin e ti, kryesohet nga Mitropoliti Apollonis Hirsi Nikola, bashkë me shonjë, Atë Gjerasim Çakalli, Atë Asti Beshiri, Atë Spiro Kostoli dhe Atë Emanuel Lapanza. Gjithashtu se Shëmblash e shëroi një fëmijë të cilit i kishte ngelur një hal në fyt. Për këtë gjë Shëmblashi ndër të tjera dallon se është ndërmjetar përpara Perëndisë për sëmundjet e krykës. Dhe jo vetëm. Murtësi drejt, le të dëgjojmë ungjillin e shenjtë. Këndimi i preungjillit të shenjtë si pas Ioannit le të vëmëre. Lavdimë të o Zotë, lavdimë të.
Tha Zoti, unë jam dera, dyftë në një premeje do të shpetonje dhe do të hynje dhe do të dalë, edhe do të gjenje të kulotur. Vjedhësi nuk vjen për tjetër gjë, veç se për të vjedhur e për të therur, edhe për të prishur. Unë erdha që të kini jetë, edhe ta kini të tepër. Unë jam bariu i mirë, bariu i mirë, vë jetën për dhënë të ti, por a i që është i paguar, dhe që sështë bari, të cilit janë dhënë të tijat, shehujku duke ardhur, edhe lëdhen të dhe ikën, edhe ujku i rëmben, edhe shpërndan dhënë të. Edhe i paguar i ikën, sepse është i paguar, edhe s'do të di për dhe. Unë jam bariu i mirë dhe njohë të mijat, edhe njihem prej të mijave, si kur ndër ati më njeh, edhe unë në njohë atin, edhe vëjetën ti me përdhen të. Kam edhe të tjera dhen, të cilat janë prej këti obori, duhet që ti mbleth edhe ato, edhe do të dëgjoj në zërin ti. Edhe do të bënet një tufë dhe një bari. Ndërkohë të dashur dëgjues që atmosferën adhuruese e krijojnë gjithashtu edhe psaltët me zërat e tyre janë të rinj ortodoks. Disa prej tyre janë dhe studentë të Universitetit të Kolegjit Universitar Logos të Departamentit të Teologjisë. Ndërsa predikimin në liturgjinë hynore të sakramentit të Shën Vlashit, ashtu siç është edhe një traditë që ka ekzistuar me prezencën e shkollës në këtë ambient monastiri, e bëri studenti vitit të tretë të degës së teologjisë në Kolegjin Universitar Logos, Klajdi Dervishi. I nderuar irsi, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin. Sot kisha jonë ortodokse feston një ndër shenjtorët më të mëdhenj, Hirë dëshmorë Shën Vlashin. A i lindi në një zonë të Armenisë dhe për nga profesion ishte mjek. Mjekësin a i nuk e përdorte për përfitime personale, por ishte në dëshirin e ti që njerëzit të shëroheshin trupërisht dhe shpirtërisht. Tregohet se a i nuk merte të holla për vizitat që bënte. Shën Vlashin, gjatë jetës e ti e karakterizonin disa virtyte si përulësia dhe dashuria për Perëndin, dhe për të gjithë njerëzit në kohën kur jetoi, të cilët e zgjodhën t'i udhëheqte shpirtërisht si episkopi Stebastës në Anatolinë Lindore. Shenjti gjatë persekutimeve ndaj të krishterëve, pohoi Krishtin me zell dhe gëzim dhe shërbeu si frymëzues për të krishterët dhe jo të krishterët në kohën e tij. Populli shitet tek ai një shembull të jetës kristiane. Kjo mënyrë jetese e krishterë, të cilin e gjejmë tek Shën Vlashi dhe shenjtorët të tjerë të kishës sonë, është ftesa më e mirë e këtij modeli të arritur prej tyre, që ne si të krishterë ortodoks të forcojmë besimin tonë, ndërsa çdo kush tjetër që nuk e ka njohur këtë besim, të mos ngurrojë
përftohet ta njohë nga afër dhe drejt këtë besim i cili ka qenë mbetet ndër shekuj dhe deri më sot mburrja e shenjtorëve tan. Po nga vinte ky besim i shenjtit ton vlash dhe si e ndoqi këtë besim në jetën e tij duke kultivuar virtytet e krishtera? Ky besim vinte nga dashuria që kishte për Zotin. Ai ja kishte përkushtuar gjithë jetën Zotit me besim se do të fitonte shumë fish në jetën e amëshuar ose në jetën tjetër pas vdekjes. Për të bërë një jetë larg gjërave mëkatare të botës, shkon në një shpellë ku dhe më tepër i përkushtohet Zotit me gjithë mendje dhe shpirt. Ai e përuli veten e tij aq sa kishte dashuri për të gjithë njerëzit që e rrethonin. Ashtu siç na thot edhe Shën Nektari, ku ndodhet përulësia, ndodhen të gjitha virtytet e tjera. Perëndia duke parë tek Shën Vlashi për kushtimin dhe përjetimin e tij në kultivimin e virtyteve të krishtera, i dha hirin e tij dhe besa e vërtet dhe kështu të lavdërohet emri Perëndis që do të mirën, shëndetin trupor dhe shpirtëror të secilit prej nesh në këtë jetë dhe në tjetër. Pra, kur Perëndia shikon që njeriu përpiqet dhe bën veprën e tij të shenjtë, ai i dhuron disa talanta ose dhurata që shërbejnë të mirë të tij dhe të tjerëve që e rrethojnë. Gjithashtu gjatë jetës së shenjtit, atëherë kur ndodhej në shpellë duke ju lutur Zotit, perandori i saj kohe likini që përndiqte të krishterët, pasi zbuloi se ku ndodhej, dërgoi shumë njerëz për ta arrestuar atë. Kur ushtarët ju afruan shenjtit, u çuditën sepse pan rrethisht se qëndronin shumë kafsh të egra, të cilat silleshin me të si të ishin kafsh të buta. Si duket, shenjtëria e Vlashit bëri që këto kafsh të egra të mos ishin rrezik për të. Shenjti, duke jetuar jetën e krishterë me sakrificë deri në martirizim, na mësoi si kultivohen virtytet e krishtera dhe si jetohet besa e vërtet me Perëndin. Një virtyt që Shën Vlashi na mëson në jetën e tij është dashuria për Perëndin, të cilin e drejtoi njëkohësisht edhe ndaj të gjithë njerëzve, krijesave të Perëndisë vet, duke pasur si referencë vargun e ungjillit të Zotit ton Jezu Krisht kur thotë: Duaje Zotin Perëndin tënde me gjithë zemrën tënde, me gjithë shpirtin tënd, me gjithë mendjen tënde dhe me gjithë forcën tënde. Vetë Zoti na lën neve këtë porosi. Dashuria që drejtohet nga njeriu vertikalisht ndaj Perëndisë së dashurisë, na nxit gjithashtu horizontalisht që të duam të afërmin ton por si vetveten. Këto të dyja shkojnë së bashku, pra në qoftë se kemi dashuri për Perëndin, atëherë do të kemi dhe për të afërmin tanë. Pas arrestimit nga ushtrit, shenjti duke u shpën rrugës drejt oborrit perandorak, shëroi shumë veta, siç na jepet dhe rasti i djalit që i kishte ngecur një hal peshku në fyt. Prandaj Shën Vlashi konsiderohet dhe si shërues i fytit. Shumë të tjerë u bën të krishterë në momentin që ai po shkonte drejt martirizimit. Tortura të shumta hoqi shenjtori, por kurrë nuk u dorëzua pasi dashuria që kishte për Perëndin imposhti të gjitha sfidat dhe vuajtjet. E hodhën në liqen, por shenjti nuk u mbyt dhe për më tepër ai filloi të ecë mbi liqenin ashtu siç bëri Krishti në detin e Galilesë. Ja pra të dashur besimtar, me anë të besimit tek Perëndia, çdo gjë e mundur bëhet, pasi vetë Krishti thot në Ungjill: Ato që janë të pamundura për njeriu, janë të mundura për Perëndin. Në ditët tona ne ankohemi pse nuk ndodhin mrekulli. Nga shembulli i lartë përmendur del në pas se para kush që të ndodh mrekullia, duhet të ekzistojë besimi sinqert tek Perëndia. Para se shenjti t'i pritet koka, ai u lut Perëndis për të gjithë dhe në atë moment Perëndia u shfaq dhe tha: Lutja jote është dëgjuar dhe unë do ta plotësoj. Çfarë na ngelet neve të bëjmë në këtë ditë dhe gjatë gjithë jetës sonë? Asgjë tjetër veç se të lutemi tek shenjtori ynë me sinqeritet dhe me zemër të përulur që të ndërmjetoj te Perëndia për shpëtimin tonë. Kështu, duke komunikuar nëpërmjet lutjes tek Zoti dhe shenjtorët e tij, marrin falas shërime për trupin dhe për shpirtin dhe njëkohësisht fitojmë përulësi dhe dashuri dhe drejtohemi në besimin e drejtë ndaj Perëndis, në nderimin e duhur ndaj shenjtorëve dhe në dashurinë e pa interes ndaj të gjithë njerëzve në botë.
Të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, le të përpiqemi dhe ne me durim të madh dhe me besim të Zoti, që ta imitojmë zelin, dashurin, për ulësin dhe besën që e shëqëronin shëmblashin. Kjo është dhe lidhja shpirtërore që përshekuj me radhë dhe deri më sot, shumë besimtarë në përmjet lutjes dhe kultivimit të virtyteve, kam besuar në mrekullit e këti manastirit të shenjt, duke adhuruar Perëndinë e vërtet, duke nderuar shëmblashin dhe duke dashur pa dallim të gjithë njerëzit, dhe kështu hasën mrekullit e shenjtit dhe Perëndisë, që vinë si shërim ndaj atyre njerëzve të cilët e duan Zotin me të vërtet, i cili dëgjon lutjet e shëmblashit, këti shenjtit të gjallë të kishës son që lutet për ne pareshtur. Prandaj të dashur besimtar, të përpiqemi dhe ne me gjithë fuqinë tonë të ndjekim sa do pak shembullin e shëmblashit. Ashtu si shenjti përuli veten duke ndjekur Krishtin, kështu dhe ne sot dhe çdo ditë të përulim veten tonë në mënyrë që shpirti dhe trupi ynë të bëhen banese Perëndisë. Gjithashtu të ushqejmë ndjenjën e dashurisë brenda nesh, duke pasur gjithmonë syt nga Perëndia, i cili me ngulëm kërkon që njeriu që ka frikë ndaj tij ta ketë këtë virtyt kaq të madh. Le t'i lutemi shëmblashit të ndërmjetoj tek Zoti dhe Perëndia ynë, në mënyrë që dhe ne të bëhemi trashëgimtar të mbretërisë së tij, për shumë vjetë shëmblashin dhe veçanarisht ata që mbajnë emrin e tij. Amin. Në fund të liturgjisë synore të dashur dëgjues, u bë edhe shërbesa e vogël e bekimit të grurit për nder dhe kujtim të hirodëshmorit të shenjtë Vlash. Shërbesë kjo e shkurtër e kryesuar nga mitropoliti Nikola. Përsosit të gjitha me fjallën të ndë o Zotë dhe urdërove dhe unë të nxjerë parë të gjithë lojeve për shijimi dhe ushqimin tonë që me fara të tregove të tre djemë dhe Danieli më të shkërqyeshëm se ata që ushqeshin më bolek në Babiloni. Ti o mbreti të rëmirë bekoj dhe këto fara së bashku me frutat e ndryshme dhe ata që marrin pjesë për tyre shëntëroj që këto janë venë për para për labdin dhe për nderë të kujtim të kjerë dëshmoj të shenë shumë blanshë, dhe për nder dhe kujtim të të mbaruar me besim dhe shpresëtari, dhe je po i mirë atyre që i kanë mirë regulluar ato, dhe atyre që festojnë kujtimin të gjithë së kërkohen për shpëtimin e dëfrimin e të mirave të përjeshme. Me ndërmjetime të zonjë son të pacënuar hylinses dhe gjithmonë vigjereshës marin, dhe kjerë dërshmojt të shenshën vlasht që lusim sot dhe gjithë shëntorëve të tu, se tja që bekon dhe shëntëron të gjitha o Krisht Perëndia ynë, dhe ty ta drejtojmë më lavdinë, bashkë me atin tem pa fillim dhe shpirin tem të rëshenjtë, të mirë dhe të bërës të një për herë, e në jetë të jetëve. Amin. Zotit aftë mbi ju me hirën e ty hinor dhe njëri dashjen, gjithë njerë tani e për herën e jetët e jetëve.
Lavdim ty, o Perëndi, shprehsa jonë, lavdim ty. Lavdim të vitë dhe shkriti shenjë të një për herë një tjetë në amin. Mëshiro Zotë, mëshiro Zotë, mëshiro Zotë dhe kohë për e Zotë një shenjë. Krishti Perëndia ju në vërtet, me ndërmjetimet e nënës si pasënuar ke papërblyer linësës dhe gjithmonë virgjëreshës Mari, me fuqinë e kryqit të çmuar dhe të bërës, me brojtën e fuqive qëllore të çmuara pa truk, me lutje të të lavdëruar të ndërruar të fetë pa nësë të përbëzorë të janë, a bonë së në shenë të ndërruar të gjua, mësës të mdenjë këmë një këtë dhera të basirë të malë, të korë të lokë, të janë të jakë, të patrikë të Aleksandrisa, të nasë, të kirilë, të janë të ndajë, që të bërgjë, që në posë për bëshkotë të mirë, blikisë në qenë shpizonë të bëshkotë të në fundë, që modë të shetë ndenjë të dhe të kushë, të të vitë me Të gjithë që dorëve në mëshirofë, në shpëtovë si përëndi, i mirë një i dashtë dhe mëshirues. Me urata të etërve të antë të shenjtë, o Zotë Jezu Krishtë, përëndia jynë, mëshirona dhe shpëtona. Me urata të kërë Zotë të antë të shenjtë, o Zotë Jezu Krishtë, përëndi, mëshirona dhe shpëtona. Të shenjë të bekojë dhe të ruaj të gjithë, gëzuar për shumë vjetë, shumë vlashi të bekojë dhe të ruaj të gjithë, gëzuar dhe për shumë vjetë në mënyrë të veçantë për ata që festojnë emrin sot, bekimet e Zotit. Ka shumë kohë vëna se shenjti ndihmoi pafundësisht njerëz në nevojë, nga ana e shëndetit, por edhe nga probleme të tjera. Prandaj, edhe duke qenë se shenjtori është mik i Zotit, është ndërmjetari ynë, e t'i lutemi që në këtë kohë të vështirë së mundish dhe pandemie, të na fuqizojë shëndetin dhe të na ruaj edhe shpirtërisht, edhe truparisht. Gëzuar dhe për shumë vjet vëllezër dhe motra me Krishtin, nga manastiri i Hirshëm i Shën Vlashit për Radio Ngjallja, Aleksander Dimroçi. Dëgjuat Kronika e ditës.